Dy vila, njëra në pronësi të Monika Kryemadhi dhe një e nënës së saj Fatime Kryemadhi, janë vënë në sekuestro preventive. Vendimi është marrë nga gjykata e posaçme pas kërkesës së prokurorisë. Sipas njoftimit, GKKO ka sekuestruar një vilë trekaçe në pronësi të Fatime Kryemadhit në rezidencën Kodra e Diellit në Tiranë, me sipërfaqe kati përdhes 152 metra katror, nga të cilat 82 metra katror banesë dhe 70 metra katror verandë. Kati nën tokë 139 metër katror, kati i parë 79 metër katror dhe kati i dytë 51 metër katror. Ndërsa Monika Kryemadhit i është sekuestruar një vilë po në të njëjtën rezidencë, me sipërfaqe, kati përdhes 152 metër katror, nga të cilat 82 metër katror banesë dhe 70 metër katror verandë. Kati nën tokë 139 metër katror dhe kati i parë 79 metër katror. Vendimi i gjykatës së posaçme është ekzekutuar nga policia gjyqësore në datë 19 dhe 20 nëntor 2024, duke vendosur bllokimin e pasurive në regjistrat e Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, si dhe duke u komunikuar këtë vendim pronarëve të pasurive. Një ditë më parë ish-kryetaria e LSI-s, Monika Kryemadhi, ishte për disa orë në prokurorinë e posaçme dhe hodhi akuza ndaj prokurorëve për mungesë profesionalizmi në dosjen e përgatitur ndaj saj dhe presidentit të Partisë Lirisë Ilir Meta, i cili edhe me vendim të gjykatës së apelit, ndodhet në masën e sigurisë arrest në burg.